Të gjithë hani bajame, por askush nuk e di se çfarë ndodh zemrës suaj. Një grusht me bajame në ditë ngre nivelin e kolesterolit të mirë. Sipas një studimi të fundit në SBA, ngrënia e përditshme e bajameve arrit me 19% nivelin e kolesterolit të mirë dhe nga ana tjetër ndihmon uljen e niveleve të kolesterolit të dëmshëm. Në këtë mënyrë, vetëm 43 gram bajame në ditë ulin rrezikun e prekjes nga sëmundjet e zemrës. Udhëheqësi i studimeve, profesor Chris Atheron nga Universiteti Shtetëror i Pensilvanisë tha se nëse njerëzit fusin në dietën e tyre bajamet, do të kenë shumë më të mira për organizmin. Bajamet nuk shërojnë gjithçka, por mund të konsumohen në nivelin e duhur dhe janë të shkëlqyera për mbrojtjen e shëndetit dhe gjithashtu edhe për të lehtësuar një sër komplikacionesh. Ato janë të pasura me element që fuqizojnë shëndetin e zemrës, ulin kolesterolin e keq, përmirësojnë mendjen e mprehtë, forcojnë kockat dhe dhëmbët, përmirësojnë nivelet e sheqerit në trup dhe gjithashtu stabilizojnë edhe peshën tuaj.